Agjencia Ndërkombëtare për Energjinë Atomike ka zbuluar se grimcat e uraniumit në një nga impiantet bërthamore të Iranit kanë arritur në 83.7% të pastërtisë, që do të thotë se janë shumë pranë kthimit në armë. Në një raport të organizatës thuhet se ANEA po zhvillon bisedime me Republikën Islamike për ta sqaruar zhvillimin. Nga ana e tij, Teherani zyrtar ka deklaruar se rritja e pastërtisë tek grimcat mund të jetë pasojë atyre që i ka quajtur luhatje të pavullnetshme në procesin e pasurimit. Irani ka pasuruar hapur uranium në nivel 60% të pastërtisë për 2 vjet pas marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 me fuqitë botërore. Akordi që synonte parandalimin e pajisjes së vendit me armë atomike bëri që ai të kufizonte aktivitetet bërthamore dhe të lejonte kontrollet e inspektorëve ndërkombëtar në këmbim të sanksioneve ekonomike. Uraniumi është një element natyror që mund të përdoret për qëllime bërthamore nëse është rafinuar apo pasuruar. Kjo arrihet duke përdorur centrifuga që rrotullohen me shpejtësi supersonike për të ndarë izotopin më të përshtatshëm për shkrirje bërthamore, të quajtur U-235.